spune pe microfon ai. Dacă am form. Mă s-a tăiat eu. Și eu ce ne-am. Zvan. Chiar ta de șcar? Ce-a luat? Să șu mi-am dat șurul întâi. Ce? Șac. Așa. Va bine. Ik mărte. Poți să ne uita. Ai cum thon moru eu, ai cum thon. Se se dashurosh në mu. E, për që? Për qëta, unë e qëre. Dashurur e thonë mërë. Janë dy sene, mu, kërë më ka pëlqyr Florin ti, do më thonë, u bënd qëra që veç më më pëlqyr, a vëtën. Kërë e më rëmë vesh krejt, dyqysh janë njësa, Allah i folke pali dhe ka njerë, edhe dyqyn ka dojtë peqevi. A më në përgjithësi, kërë të më pëlqen dikush, kanë që me ditë vëshone. Se kur ta një naj që më pëlqen, unë janë njësi me posë në dinë, këto anë mosë më pëlqen. Por që ta pëlqen, me pëlqen, e më në përvejt. Ka ndohë që më ka pëlqen dikush 3 vjetë, a e se ka ditë. Në ditën, mas 3 vjetë, unë i këmë thonë që, ja këmë shkru këjtë mesorë, që shumë ka pëlqen, këjtë detojet, më ka thonë, jo më feju, edhe këmë shlu këjtë mesorë, që okay, të merë. That's it. Edhe a e se ka ditë, këtë edhe si këmë ka zukur, që ka që tjeshtë. Ma më pëlqen mës me ditë, sa me ditë, tani dy vijë rritet me anja. Të të ecë mërë se unë e kam dikanë gjithë që më pëlqen. Që të dalë me dina kur të më shkrumë? Që shtu janë djemët. E dhe një më përkumë. Adin, bojnë shka mës, djemë, tani të hajtë mërë se këtejnë ose e kam dikanë që më pëlqen. Që ka që t'jeshtë? Unë e dhe mëse pas në ditë. Së formërë pa lidhja. Okay, së fëllë mërë pa lidhje. Së më të fëllë mërë kur gjonë. Më së fëllë mërë pa lidhje, së po të qona. Që po fëllë i pa lidhje? Ani që s'kom hongër bëkë, sot shumë e egrë jam kësë. Më hanë mu, a? A, lesë këmë mërë, sa? E mërë. Oj, ma... Ma, i bëta vërë. Ma, ma. E që a tha posh familjen, që a tha që i ka më stëj që ashtë? Posh dhe që i tha vaj. Ky mërë të është më stëj që ashtë, që të kanë po orë, të e në marë. Kanë po orë, se kanë me të paku ty. Se më gjithë me i që të... A që përshë të që tonë, se përshë... A përshë kënë më në bukë, bëja? Të i ka bëjnë, a vëllat. Po e leta e bëtë, të i sa bëtë? Po, po më frita të jenë bëjnë. Që e vëllat? Kushtem, a dhe morë dhe bëshë kërëmi. A përshë unë letër. Një femës një letër. Mos falë pa lidhje të ko. Femë në një jashtë. Hajtë, të ashtë të i dhe li mjerë. Qo? O kishtë. Hajtë, hajtë. O kuki. Hajtë, hajtë. Hajtë bra. Qështu ka më të bo? Sa, që më veç kemi më qof, kemi më pus, kemi më spa. Kemi më knoq, kërej rola, që të shërë ca krytë me pus që të famë, që se... Se marë rova. E në bërë. Jo, s'ko shumë. Hajtë kërëmë. Në prajmë, ka orë për tonë dhe kërë. Jo, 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 mos. A të po? Jo. Mirë dorë. Ai do vajte. Para po sa. Am jamret me ta. A kam çu? Un dhe ti që ndam të njëjtën kafshat. Dukem po çu këtu. A? Urna? A kri. Dukem po çu se sa jemi me fat. Ti bolla ke porton me kushon apo supon. Ku je? Un dhe ti. Çfarë na kosh? Që ndam të njëjtën. Hajde një këtë muzikë. Jo, si i vera por që me një një shumë. Unë dhe ti, Alban Skenderaj. Unë dhe ti... Jo, shumë,